fardita in me. Petrit! Petrit! Qka u bon anë me Afrodite? Që sa dit nuk e? Non, Afrodita më nuk do të vjen. Petrit! Ne jemi me ty. Bëj si të duash. Dhe ne do të pajtohemi. Por një fjalë po ta them. Edhe po të mos ishte babaja Afroditës, do të ishte një tjetër në vend ti. Dhe ne prap do të hapsonim një lloj. E di, babosh. Por ka do gjëra që s'ka përdijen. Baba mi të regohi të gjithot. Ta një kam të qartë dhe për të kuptoj. Kam të mirë, Petrit. Të desho ditë.